bukuritë natyrore të qytetit, ajri i pastër, shpellat e famshme jo larg qendrës së Phuket, se nga ana tjetër majat e maleve dhe plot bukuritë e tjera të natyrës janë disa prej arsyeve që po tërheqin vizitorët. Megjithëse një nga pesë qytetet e vogla shqiptare, Phuka është kthyer vitet e fundit në një prej destinacioneve të preferuara turistike. Io sono impressionato, così dicevo. Unë jam i manitur me Shqipërinë. Phuka nuk e kisha dëgjuar këtë vend kaq të largët. Më pëlqen civilizimi, rrugët, pastërtia, rregulli, një vend që me la pament. Pensavo di trovare una. Është e jashtëzakonshme, nuk mendoja të gjeja një vend kaq të bukur. Ndërsa përparim Laçi është një ndër të parët që i mësoi shqiptarët me idenë bujtinave dhe të krijuarit të një ambienti të ngrohtë familjar për pushuesit. Phuka ka kryesorin që ka zero ndotje ambientit. Një huj që vjen në Phuke përveç e mikpritjes, shijimit e produkteve, edhe frutave të pyllit dhe produkteve vendore, është një afrim shumë i madh. Ligjeni artificiali i qytetit me pamjet fantastike, shtatorja Milosh Gjergj Nikolës, muzeu i qytetit, një vizit në malin e Tërbunit, itinerari Puk Qeles, ligjeni Komanit Shpela Murgjeve, si dhe shkëmbi zanave, e mbi të gjitha oksigjeni pasër si askund tjetër janë arsyet që ky qytet çdo vit e më shumë po pret me mijëra turistë.